Këtë qështje cilin e ngrit jo nuk jemi ndo një kërkis, asë që kemi pasur, dhe më tha është inexistente. Nuk e di për arsye se asë nuk kemi pasur ndo një kërkis t'il. Po si do që tjetë, qdo vendimi juni do t'jetë shumë transparent, do t'jetë seanca plenare cila t'je. Nuk duhet kriot asë i shqecim për atë qështje. Ne jemi thirrur të marim vendime bazë interesave zilësve tonë.